Presidenti Amerikan Joe Biden do t'i kërkoj vendeve perëndimore të kundër përgjigje ndikimit në rritje të Kinës në ditën e dytë të samitit të G7-s, tha një ndihmës i tij për BBC-n. Në takim, Biden pritet të kërkojë një aleancë të re, që do të rivalizojë shpenzimet e Pekinit në infrastrukturë në vendet në zhvillim. SBA dhe aleantët e saj akuzojnë Kinën për punë të detyruar dhe abuzime të tjera me të drejtat e njeriut në provincën e Xinjiangut. Amerikanët janë të shqetësuar nga rritja e ndikimit të Kinës në botë. Nismë një brez një rrugë e Pekinit, që ka bërë që miliarda dollar të derdhen në vendet në zhvillim sipas Washingtonit, duhet të balancohet nga demokracitë perëndimore. Zyrtarë të lartë të administratës duan të provojnë se vlerat perëndimore mund të prevalojnë. Ata argumentojnë se investimet kineze vijnë me një çmim shumë të lartë dhe se puna ujgurve në Xinjiang është moralisht e patolerueshme dhe ekonomikisht e papranueshme, pasi dëmton konkurrencën e lirë. Zinxhirët global të furnizimeve, do të insistojë Biden, duhet të çlirohen nga kjo lloj pune. Zyrtarët amerikan thonë se kjo nuk ka të bëjë vetëm me përballjen me Kinën, por edhe me prezantimin e një alternative pozitive për botën. Por administrata Biden ka qenë e vagët për sa i takon asaj që perëndimi do të bënte për të kontribuar në këtë plan global infrastrukture dhe në çfarë afatesh. Ajo që është e qartë është vendosmëria mes fuqive perëndimore për të vepruar përballë ndikimit në rritje të Kinës.